interioare pro-rushtar dhe mbarje të UÇK-s, interioari në kryetari komunës zotri Stefan Dorjane, interioari kryesus i kuvendit komunal zotri Florin Shkreta dhe antar të kuvendit, drejtuara drejtoresha Arbenita Baramadio, interioari drejtori shkollës Ila Saçit Akif Shkreta dhe personele, interioari ish komandanti UÇK-s zotri Rufki Suma dhe të interioar pjesmarës. Mirë se keni ardhur në manifestimin qendror të 112 vjetore të pavarësisë së Shqipërisë. Në këtë ditë të shënuar për popullin shqiptar, ndodhemi këtu për të festuar pavarësinë e Shqipërisë, një ngjarje historike që shënoi lidhjen e shtetit shqiptar dhe shprehu aspiratën e popullit tonë për liri dhe suverenitet. Ky është një moment i shenjtë për të gjithë ne për të kujtuar kujtimet e sakrificave dhe krimërisë të atyre që mundësuan realizimin e kësaj ëndre të madhe kombëtare. Në shenjë nderimi për gjithë dëshmorët tanë, ju ftoj për një minutë heshtje. Por fillimesh për një fjalë rasti, ftoj në kryetarin e komunës sonë të Lezet, zotëri Stefan Dorjane. Vishkretari komunës të të Fusuma, ndërruar për pasurit të organizatëve lokale, biznese dhe shëshërive e civile, ndërruar për pasurit të klubeve sportive, dashur në zënës, mësues, ndërruar zoja të. Sot me shumë respekt dhe përullje, jemi mbledhur për të festuar 28 në kërë. Ditën që nga përfatëson të narim dhe vizimin e një kundi që nuk të ndërzuar kërë. Kjo ditë është për ne dhe për ata që kanë sakrifikuar, luftuar për lirinë dhe identitetin tonë. Jemi këtu që gjithashtu për të kujtuar ata që dhanë më të shtetin e tyre jetën për lirinë. Përnder të gjithë juve që mbani brenda vetës historinë dhe ndjenjes dhe forcës. Kjo është dita jonë për të thënë falënderit për çdo sakrificë, për çdo hap të bërë drejtëtarë më të mirë. Atestojmë këtë ditë me zemrën duke ruajtur shpirtin e bashkimit dhe duke vepruar se vetëm kështu mund të vazhdojmë të bëjmë më mirë për shoqërinë dhe shtetin tonë. Kajt në fund, nuk doja të ndeshja por që edhe zoja Arbenita Baramadio që bëri të mundër në bashkëpunim me shkollën fillore Ila Saçi, bashkëpunim me drejtorin Zoti Akif Shkreta dhe shoqërinë kulturore artistike Shoka Shafi. Urime edhe njëherë festën e 28 nëntorit dhe ju bëjmë atë në programin në vazhdim. Gjithashtu në emër të kryetarit të Vallonit që sot nuk është i pranishëm dhe është një ftesë në Shqipëri, ju uroj festën e 28 nëntorit. Faleminderit. Tane për një fjallë rasti, ftojmë Gjida Verë Kryezion, endokrolog, i cili ka dhe kontribut të jashtëzakonshëm për trashëgiminë kujtërore, e veçanarisht për Shoka Shafi, si koreograf i shumë balleve që kanë korur sukses në shumë festivale pjesëmarrëse. Unë vetëm dy fjallë, fillim ju uroj festën gjithëve, festën kombëtare, edhe shëqy që me apurin Zotin e festën këtë fest, edhe mos më frigu, këtë ditë kështë fajtori kërësorë. Në dy po të regoj një të leqë vetan, të ke biro letë është me pas, po me rujtë është problem. Juve i lumë për këtë salë, që e keni të vregullushme, që është një ndërsalat matë mira në Balkan, të a thamë shumë përgjësi dhe profesionalizëm, por bravës, aty në administratës saj komune dhe përtorve teknikë që po e majnë salë, që në dy vjetë unë vikë këtë salë, funksionoj, e shofë që kjo salë nuk levis fare, por është tepër higjienike, tepër e pastër. I plëson gjitha kriteret për gjithë shka që në bëhatë të skenë.
Edhe e treta, qytetar të Elezhanit, a dini ju që ta s'ka artist që nuk e din qëfar sala e ka Elezhanit. Kjo është merit e qytetarëve, merit e udhëheqësat të ju. Edhe një durime e falenderit shumë për respektin. Të prezentoj pikët e përgatitura nga shëfashori ndjej obligim moral që në emër të gjithë qytetarëve të Hanit e Lezhit të nderoj themeluesit e shëfashori, të falenderoj e të përgëzoj kontribudhënësit, drejtorë dhe antarë të shëfashori, e cila këtë vetë mbush plot 50 vite eksistencë duke trashëguar brez pas brezit për gjysmë shekulli, traditën, kulturën dhe artin shqiptar për mes këngëve, valëve, melodive, por edhe veshjeve tradicionale. Me formimin e shëfashore, me datën 22 vjetor të vitit 1974, jo vetëm që u ndërtua një shkollë e kulturave arsimore, por u ndërtua dhe një muzej trashëgimisë së kulturave shqiptarore, që ka për detyrë luajtjen e tradicionale zbulimore së riteve, dokeve, zakoneve e lojrave popullore të mbarë kulturës së popullit shqiptar. Puna e shëfashore vetvetiu le të kuptohet se ishte një çengel për edukimin e të rinjve, jo vetëm në aspekti kulturor, por edhe kombëtar. Fundin e kësaj shoqërie më së miri mund ta shohim me prezantimin e saj në festivale e koncerte, e ku shumë shpesh u ndërrua me qindra milione për kategori të ndryshme të artit së kulturës. Sot që ka shore i vazhdon të jetë event organizat në qytet që vazhdon të jetë pjesë e të gjitha organizimeve që kushtohen vlera dhe kulturore, artistike, kombëtare. Në vitin jubilar të 50 vjetorit të shëfashore, falenderoj antarët të aktuaj që po e mbajnë fikën kulturore të jehojnë në qytetin tonë të Vogël, por të Bukur, dhe për ta përmbyllur me elaborimin e shëfashore për 50 vjetorin e saj, shëfashore falenderoj ata që kontribuan për ta. Tutje vazhdojmë me programin e përgatitur nga shëfashore. Valle me melodi koreografike interpretuar nga vajza të shore me koreografi të profesor Dilaver Preziu, etno koreolog. Thank you.
Shorit për këtë paraqitje të mrekullueshme. Po ashtu falenderoj vajzat e Shorit për paraqitjen e mrekullueshme që kishin dje në festivalin Armëria Jonë në Gjilan, që nderua me çmimin e parë si valltoret më të mira në festival. Tani vazhdojmë tutje me pikat e programit. Në vazhdim kemi valë instrumentale me vegla folklorike. Interpretojnë të rinjtë e Shorit, Sazan Balazhi, Ardian Bardhi, Edi Laçi, Erion Bushi dhe Ajdin Bardhi. Pastaj Nesim Curri këng, kushtuar Faz Legra Gjefsit dhe në fund valle koreografike luajnë vajzat e Shorit me koreograf të profesor Laver Kreziut Etno Kurolov. Yeah.
këshëmbër, ta shani përvali, kjo tura, jam përbërk, dullëm dyre dhe për cilëm, ta mëte ma muni, ma qaj shami, ta që për tjecit shami, ta shpseta, kune përshkaj, ta zbje puna jenë, tha. Si imë bërë, tha një gjovë, nuk dalë mo, ta do me shku të ta në mëtë, ta një përshte, ta në shkaj, ta shu përshendeta, ta manet batalion për mëtë, tha, drune kom shtatë dhëmë, tha. A i li kjo, tha, dhe si jetë gjollë, emrin flamur, tha, emrin flamur, tha. Shqipja kur nuk shonë folje, suës
Dhe falenderojnë një nga kontribuënësë që jo vetëm kontribuojnë në veshjet tona, por ajo gjithmonë këtu për të na ndihmuar. Kemi fotin ta kemi në mesin ton, kush përpos liri tona balazhit. I falenderojmë në dyra për kundje. Po ashtu, falenderojmë zonjën Azdi Abdullau, e cila për kujdes për këto veshje ka që të bukra. Faleminderit. Ndërsa, pas programin nga shkashore, do të pasoj programin përgatitur nga shkolla fillore i Lastaqe. Shikim dhe të gjem të këndshëm. Shkollën e pavarësisë në 1921, veçlirimin e
të nërveu në 1423. Dalin publike të ushtrisërin kare të Kosovës dhe të gjinte në komandarë të gjendarë atë një asharë. Në qëto në tërë, shqiptarën dhe geografin të etnike dhe të këtë ndohër në kohë, trupin, shpirtin dhe mendjen e kanë përqëndruar të dyre festa frontore. Atje, të ka fituar në mërimi qëre 1600 në 28 nëntorë 1920. Në këtë ditë të inizje, për pavarësin të Shqipëris në kufit të saj etnik. E ne sot të festojnë nëntorë 1960 me shpresë se të festojnë edhe shumë nëntorë të tjerë gjithmonë të bashkuar. Andaj, për një në nëntorë. Thank you.
gote, fuggerai i fritturini, le mie roba non scoitate la spresa. Shkare shkurda me më të libra, e që përgatë të për Gjermani, fluturimi në kemi 2013, mos rikot, apo të gjonë me ty më flasë. Babi, a do të shkojmë të këndi lojrave? Jo me babim, do të shkojmë në Gjermani. Po a ka këndë të lojrave atje? Po me babim, të gjitha jenë atje, prandaj të shkojmë. Po shkojmë ti me, si do të lë? Lerit e të tua, ngritu të thash. Po të kam thonë edhe dyja dhe babit, unë nuk vi, këtë më losne. Shpresa seriozisht e paska asë që është breka dit. E ja i ti mnej se 5-3 dit është bja me dojnë e me. Qika gjyshës, hajde, bëmë gati se nuk i koma. Gati jam gjyshe, veç kojtë përshëndetje me dritën. Ku të peqo fotografi e gjyshit, a i kur se ka ta shpërgimin, për këtë vend ka luftu. Lidhi lodrat po ike. Të lutë mamja, mund t'i marrë dhe lodrat me vete, të pak të m'ti kemë kujtim nga Kosova. Jo që s'kemi vend ku t'i fusim, me rre vete ma betore. Haj që ka gjithë se lodra ju blen babi atje. Non, dorë këngoti e ke, të pak të mos u lotë për sonte. Nusja janë, qika janë, të kompas edhe nuse edhe pi. Vështirë do t'a kem pa ty, rruga hajri ty qoftë të bir, ju një motë zote, mëse harroni gjyshën, mëse harroni gjyshën. Babi, a nuk du të vje edhe gjyshja me ne? A më që ke mami, shumë pyti bëbën edhe ti. Zoqë të lukës, i këm dhe mala fulli në thotë, nanë, pu këm gati e ke, kur du shadar, po ku i harë nanës ku sofra është fatë? Njerë sa do të qëkojmë të gvarë në gjyshit për vizit, e jam do të regoj se qëfar kam punua për festën e flamurit. Shumire pas kemi në moj bi. Dhe do të regoj gjyshit, se Kosova, me shumë shëpi dhe palate, me larta dhe në qenë është dërdu, për të gjitha, me ndryja në kuju, notën, rritore të rapatrit, se një të tranik, në regjen të në shku, të jam e të fleqë, edhe jo.
një zë. Yeah.
Nëzikas së qashtë, Lerqa Joni, paracet poezi, pesar mone. Dhe nëzës të klasë së trejt dhe të katër, paralitja në së qishtë, në paracet një valdim, valdja e Shqipërisë. Në tokë shqiptare, në jukë të Shqipërisë, më njëzë të detën torë, me pushë në torë. Ismajnë që majnë, së bashku me shorë, në grinti flakurit të bashkuar fort. A ty për me tini, ku të gjithë në shqiptum, në të rojën shqiptare, të jenë vetë të zonë. Kjo dit e bukur, ka hyrë në histori, është dit e lumtur, në balkon e Shqipëri. Prej shë lotë shumë
se ti kur ti vallëve të kloqani këllot me nësit një. Qa e kryt? Se esh? Rukëtim gjopu pëpëj. Ha, si t'kot, prumen, patru pëj për të promen her me ty. Se esh të general? Se ti nga lesët pas ka te? Apo ti që shprish akum mbi kurrizin tim e nuk flet? Pse hesht, general? Pse hesht? E unë eci, e nuk di. A e ti, a gjerëti dhe valia me nërë të plan? E unë eci, e nuk di. A e ti, a ja ku përën për kërë që ku më nxak e nuk flet? Qo e kryt? Pse hesht? General, në kujti të në shkëllëtejit, dhe që tirë që ka lora, shokën në lora jetëve, po, e thuj njësën e barëmë në kokë qëte, dhe dhe gjemën e femion, muj ka pu që tuj drëve sharpi, drëve, luj e barëmë në shqipëve me Adrianin e Abdin, se asë të thotë i pojoj e unë, unë e thuj e fi ku finë, prazën e aligator, këtë që armëve të ndryshkoj, se oj që të shtjevën krojët të hasit sënë, e dule të vyshkën. Jep urdër, se eshë, qëfar të them babës të nanës, qëfar të them shkecejit, dhe të zohet, se gjopër që të rodhë sënë, nesër, si lisë me rejma ka me pi, apo të them, nesë të vajtoni, se gjenerali kur më rrugë do të merë për shqipni. Më së qëtët, asë kur lullet edhe në bëjvar, te hu cikës rrujo, më së pre. Thank you.
juftojmë në ekspozitën e lëndës në gjërës Shqipe, artë figurativ dhe historis, punuar nga nësës të shkollës sonë. Të ndërruar të praneshëm, kjo është programin i sonë për ndetë të ditës e flamurit, shpresoj të keni kaluar qështë të këndshme, miru pafshim njëra dhe tjera.